nuk e mori medaljen këtë herë, por që t'jemi të qartë bashkë, nga të tre, tifoz personal, unë jam i Joti. Se kur fiton, tifozët personal bëhen shumë. Puna është t'i kesh tifozët personal kur nuk fiton dot. Edhe ti për fat keq, ku shkove e zu temperatura ta mamë kur duhet me medaljen, po si duket të morëm sysh nga ajo që bërë edhe me atë fitore të madhe të kampionatit, se hudrat ishin akoma të pa përgatitura për t'ju mbrojtë. Ta shi që u bët disa ju, tani hudrat i kemi në punë pa pushim, kështu tani juve ju marrin të keqen. Edhe jemi shumë krenarë t'ju kemi këtu bashkë me ne, edhe na vjen shumë mirë që ju ndjeheni mirë me fanelën e Shqipërisë, dhe duam që jo vetëm të jeni frymëzim, por edhe të angazhoheni edhe më pas, që sa më shumë të tjerë, më të rinj, të përfitojnë edhe nga eksperienca juaj, të stërvisni ata, po keni kohë për këtë, po për t'ju dhënë perspektivën, dhe pa tjetër, mirëpresim të tjerë nga të gjitha vendet e botës, kush ka dëshirë të vijë këtu, nuk i kërkojmë të ndryshoj emrin, as të ndryshoj ngjyrën e lëkurës, as të ndryshoj asgjë tjetër. Natyrisht na vjen shumë mirë kur fillojnë mësojnë dhe gjuhën, siç mësova që keni filluar ta mësoni dhe ju, nuk do jetë lehtë. Por edhe gjuha që dini ju nuk është dashje lehtë, kështu që besoj që ju e keni dhe aty një lloj stërvitje për ta mësuar shqipen më shpejt se që mund të mësojnë italianët, për shumë. Atëre, me shumë kënaqësi,